portën e madhe, për mbi portën e madhe hyrse, për shkak se manastire e ka dhe një port tjetër të vockël në pjesën tjetër aty nga shtëpit. Dhe por besohet që është e Kosovës, është e Albanisë. Besohet që ai plumb nuk ka ra prej, rëj. Ose nuk ka, është shta prej pjesëtarve të polici, sepse kanë qenë disa njësite speciale dhe pashtu policore. Pastaj ishte shumë, do të thotë, kritike ishte se qysh qaset policia Kosovës me grupin e pelegrimve, për shkak se ishin 70-80 veta të cilët kishin ardhë atë natë me bujt në Banjsk. Për shkak se aty Rajnska banja është ajo banja që mendohet që është shëruese dhe njerëzit bojnë pelegrinazh në manastirin e Banjskës. Bilona kam qenë në 2016 bashkë me Vuçiçin, kur Vuçiçi e viziton të Banjskën, dhe ju thoshte këtyre liderve të Kosovës, a vini me më tregu vetëm një tull që e ka financu Republika Kosovës dhe tëtë këtu, dhe pastaj unë flas për qështje se Veriu është ma shumë Kosovë si pas ti e është ma shumë Serbi. Do thotë, në ditën kritike ka qenë kjo si element shumë i rëndësishëm dhe pashtu ka qenë edhe pjesa se si do të bartën të nesërmën, dhe sot me 25-in, pas marrës në pyetje për se cilin identifikimin e se cilit pelegrin, kjo ka qenë proces shumë i vështirë për shkak se qyteti Novi Sadit, agjencia turistike e cila i ka sjell pelegrinët të cilit nuk ishin vetëm nga Serbia, por ishin edhe nga Maqedonia, pas taj kisht edhe nga rajoni i Dugagjinit, e moj men disa zonja nga Istogu të cilat ishin friksuar për jetën e tyre katë shumë për shkak se kishin qëndru gjatë natës dhe ditës kritike aty. Dhe në ora 3 e di që se tash prej akt akuzës mendohet që në ora 3 kanë përfundu shkëmbimi i zjarit mes policisë dhe grupit terrorist dhe para prakisht dikur rrëth orës 3 e mbaj men që inspektorati policori Kosovës ka depërtu me 3 makina në ditën kritike dhe thot me 24 shtator brenda në manastir dhe ka këqyrë se nëse policia ka vepruar si pas regullave që edhe inspektorati me njëherë pas 24 orësh kanë shkuar aty për shikuar, mos i kanë tejkaluar kompetencat policisë. Në ditën kritike, e them në orën 3, për shkak se në ato momente isha live dhe dy makina të cilat ishin Audi pa targa të zeza, ishin paksa të çuditshme që kalypin në zonën kritike, mirë po pas disa minutave, policia konfirmoi se janë IPK, dhe thot inspektorati policor, dhe pastaj aty kishte rol edhe këfori. Para mendojnë si kur të vinte policia në 98-ën, inspektoriati nga Serbia për të parë se a kanë qenë ato akcionet kundër terrorizmit. Në këto na duhet më shqit ma shumë, këto regula, këto standarde demokratike që janë kryu të institucionet zbatuse. Që kena bënë që... E kom një tri sanë shpejt, për i thëmë, e para, mendoj që edhe... Se jemi edhe ka fundë. Edhe efekt...